Edhe një herë përshëndetje klasat e teta. Sot në lëndën e kemisë, për këtë javë, orën e parë, ne kemi reaksionet e djegjes. Ne kemi mësuar tipet e reaksioneve, radhën e kaluar. Në tipet e reaksioneve ne përsëritëm disa lloje reaksionesh, ndoshta ndonjëri ka harruar. Atëherë, po i përsërisim. Kishim reaksionet e bashkimit, ku dy substanca bashkoheshin dhe jepnin një të vetme. Kishim reaksionet e shpërbërjes, ku nga një substancë dilnin dy ose më shumë substanca të tjera. Kishim reaksionet e asjancimit, nga bashkëveprimi një bazë me një acid dhe nga sjelltas, nga bashkëveprimi një oksidi bazik me një acid, nga bashkëveprimi i një acidi, një bazë me një oksid acid e të tjera. Gjithashtu kishim edhe reaksionet të cilat formojnë precipitat, por kemi edhe reaksionet të tjera të cilat shërbejnë për formimin e dioksidit të karbonit, për shumë me karbonatet e të tjera reakcion. Me gjitha të, ne sot më shumë do të flasim për një tip reakcioni, që është reakcioni i bashkimit në fakt, dhe që quhen në ndryshe dhe reakcionet e djegjes. Në këto tip reakcionesh, në fakt në era në kaluar studiuam edhe çfarë ishte dukuria kimike dhe dukuria fizike, ka ndonjëri që e mban mend. Gjithsesi, edhe për nuk e mbajtën mend, po e përsërisim së bashku. Dukuria fizike është dukuria gjatë së cilës substanca nuk ndryshon vetitë e saj. Si për shembull ngrisja e letrës, thyrja e gurit, thyrja e gotës. Dukuria kimike është dukuria gjatë së cilës substancat ndryshojnë vetitë e tyre, siç është djegja e letrës, djegja e drurit, fermentimi i kos, i qumshtit në kos, e të tjera. Dukuria, ajo vetia fizike dhe vetia kimike, në bazë të karakteristikave të tyre, ne i quajmë ndryshe dhe dukuria kimike dhe fizike. Ku ndryshojnë? Dukuria kimike dhe dukuria fizike. Edhe njëherë themi, dukuria kimike ishte dukuria që së cilës substanca ndryshon të vetit e saj. Ndërsa, dukuria fizike është dukuria gjatë së cilës substanca i ruan vetit e saj. Pra, ky është ndryshimi ndërmjet dy dukurive. Çfarë reaksioni është dhe pse? E kam fjalën për këto dy tipe reaksione që kanë bënë në tabelë. Atëherë, reaksionet që unë kam bënë në tabelë janë magnez plus oksigjen dhe jep oksid magnezi. Dhe kemi karbon plus oksigjen dhe jep dioksid karboni. Cilat janë reaktantët? Për ata që mund të kenë harruar, unë e përsëris këtë fakt. Reaktantët janë të gjitha substancat që gjenden për para shigjetës në një reakcion kimik të shkruajtur me simbole dhe formula. Pra, kush janë reaktantët? Në reakcionin e parë kemi magnezin dhe oksigjenin. Në reakcionin e dytë kemi karbonin dhe oksigjenin. Gjithashtu pyetja vazhdon. Po produktet? Produktet janë ato që dalin mbas shigjetës në reakcion. Pra ato që vendosen mbas shigjetës në një reakcion kimik. Pra që janë në anën e djathtë të shkrimit të një reakcioni, të shigjetës, të shkrimit në shkrimin e një reakcioni kimik. Atëherë në rastin e parë kemi oksidin e magnezit, Mg dhe në rastin e dytë CO2. Si e emërtojmë? Po të keni qenë të vëmendshëm, që mund pak më parë në fakt edhe i kam emërtuar. Me gjitha të, ne do t'i përsërisim. Dhe kemi magnez plus oksigjen dhe jep oksid magnezi. Po ndo njëri mund të thotë, po ti mësue se pse shkruajte oksigjenin 2 dhe nuk e shkruajte O, ne kemi mësuar simbolin O. Ka të drejtë. Por ne nuk kemi mësuar vetëm këtë fakt. Ne kemi mësuar edhe që formulat e thjeshta mund të shkruajmë një ose shumë atomike si pas llojit që ato janë. Dhe kemi shkruajtur atëherë që oksigjeni është molekulë 2 atomike. Pra ndaj, kur ne shkruajmë në një reakcion kimik, a gjithmonë do të jetë O2. Në rastin e dytë kemi karbon plus oksigjen dhe jep dioksid karboni. Po të shikoni, unë i kam emërtuar si pas regullave që ne kemi thënë për emërtimin e oksideve bazike dhe okside acide. Po kë kemi quajtur okside bazike? E përsërisim, okside bazike, quhen okside që formohen nga bashkëveprimi i metaleve me oksigjenin. Dhe okside acide, që unë ato që formohen nga bashkëveprimi metaleve me jo metaleve me oksigjeni. Si quhen ndryshe reakcionet e djegjes? Dhe pse? Po të shikoni, si do të i thoshim ne nga tipet e reakcionit, reakcioneve që unë kam shkruar këtu? Reakcionet që unë kam shkruar këtu janë reakcionet të dyja të djegjes,
në reakcionet e djegjes gjithmonë merr pjesë oksigjeni. Dhe si kam shkruajtur unë, do me thënë, çfarë tip reakcioni përfaqësoj? Si i tham në fillim, çfarë tipi mund të jetë? Nga dy substanca kanë dhënë një, pra çfarë quhet ndryshe? Reakcioni bashkimi. Po kush ka marrë tjetër pjesë? Kush është elementi i dytë që ka marrë gjithmonë pjesë në reakcion? Është oksigjeni. Pra këto reakcione ndryshe ne do të quajmë dhe reakcione oksidimi. Pra reakcionet e djegjes janë reakcione bashkimi, quhen ndryshe dhe reakcione oksidimi. Reakcionet e djegjes në disa raste janë shumë të rëndësishme, sepse ato formojnë një cip të hollë mbi metalin përkatës për ta mbrojtur pjesën e brendshme për të mos u bretur, për të mos u gërryer më tej, sidomos tek kromi, tek siliti dhe tek alumini. Ndërsa, për të mbrojtur nga bretja, ne do flasim në mësimet pasardhëse se çfarë duhet të bëjmë me metalet apo me substancat e tjera. Si kanë vetitë reaktantët krahasuar me produktet? Pa tjetër që vetitë reaktanteve janë kritë ndryshme krahasuar me produktet. Pse? Magnezi në vete, që është reaktant, është një metal i cili ka një shkëlqim gri karakteristik, a i mund të petzohet, të lëzohet e të tjera e të tjera. A i ka e veti të tjera, do më thënë, përveç shkëlqimit metanik, a i ka veti të veproj me acidet dhe të qliro hidrogenit, e të tjera, e të tjera. Dhe oksidi magnezit është një hi, në trajt hiri, që bije në tokë në momentin kur ligjet, ku ne të jemi në prani të laboratorit dhe të kemi gjithë mundësitë e mundshme që të zhvillojmë eksperimentin e të zhvillojmë dhe eksperimentin dhe ju do ta shihni vetë që oksidi magnezi ndryshon shumë. Por me mungesë të bazës materiale thjesht po e themi që ai është shumë i ndryshëm nga vetë magnezi. Po do të thoshim për karbonin. Tani ajo çfarë mund të keni vërejtur ju është tymi që del nga oxhaqet e familjeve që përdorin dru. Dhe ai tymi pak a shumë do me thërë në është me njërë të zezë. Këtymi është pikërisht dioksidi karbonit. Karboni ka qënë i grumbulluar të këdrur dhe gjatë djegjes formohet dioksidi karbonit. Jo vetëm në të rast, por gjatë djegjes së qdo substance fosile si nafta, si qëmërguri, ndiret dioksidi karbonit, djegjes së plotë të substance fosile. Shembuj të reakcioneve të djegjes që njihni. Tani ju mund të njihni edhe shumë reakcione të tjera të djegjes, por edhe nëse nuk njihni reakcione të tjera të djegjes përveç këtyre që përmendim sosja, ju mund të shikoni edhe në internet se mund të ketë reakcione të tjera që ti studioni për reakcione të tjera, jo vetëm të substancave të thjeshta, por edhe më shumë se kaq. Për detyrë shtëpie në lidhje me reakcionet e djegjes, ju do të merrni të bëni djegjen e një teli bakri, në qofë se ju keni një teli bakri në shtëpi, do të merrni atë dhe do të ndisni dhe do të shikoni pjesën e djegur dhe pjesën e pa djegur të telit të bakri, në lidhje me ngjyrën, me shkëlqimin, me vetit për cjellëse, çfarë ka teli bakrit, ne dim, do të shikoni me radhë karakteristika, jo vetëm atë, por them nëse s'ka teli bakri, as kush nga juve nuk detyrohet të dalë dhe të blej materialet që filloj detyrën, të jemi të qartë për këtë, por mund keni një qiri. Atëherë provojni djegjen e qiriut dhe shpjegoni cilët ishin reaktantët, cilët janë produktet e mëra. Reakcionet e djegjes është janë reakcione shumë të rëndësishme, sepse e formojnë produktet të rëndësishme të cilat në organizmat ta në fakt të shkaktojnë dhe problematika, por produktet të rëndësishme në jetën e përdiqme. Kështu që do ishte mirë që edhe juve t'i kishit po aq me dashuri ose dëshirë për t'i mësuar dhe t'i ishit të njohur mirë me këtë fenomen. Kalofshit mirë, shihemi për orën tjetër.